I me njëhershëm ka qërë agimi nga Alket Hyseni a afërmi Dritan Lamaj, i cili hodhi akuzat të forta ndaj drejtuesve të policisë, duke deklaruar në televizionin Anjo Report se e vendimin për largimin e kryekomisarit Lamaj nga komisariati nr. 6 është marrë pikërisht në atë tavolinë ku kryepolicët drekonin me Arben Frokun. Përshëndetje zoti Hyseni. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë, ju jeni i afërm i zotit Dritan Lamaj apo jo? Po, unë jam një afër i tij dhe një nga shokët e tij më të ngushtë. Cili do të ishte reagimi juaj pas publikimit të kësaj fotoje dhe reagimeve të një pasnjëshme që erdhën, besoj keni ndjekur drejt përse drejti në një raport nga zyrtarët më të lartë të policisë së shtetit? Disa nga drejtuesit e policisë, të cilët unë i njoh personalisht, mohojnë disa fakte të njohura botërisht tashmë. E kanë fjalën për problemin e kërcënimit të panit nga ky zotria në rres. Arben Froku. Arben Froku. Kërcënime jetë, ka nosje mirë fillë dhe kërcënime jetë. Për cilat pani ka vëndjeni gjithë kolegët e ti e prorët e ti në sajtë. Për cila dëshën vjeni dhe ministri prënqëm. Fotografia që është bërë aty nuk është bërë në 2010-ën si shpëtë ndohet. Duke që atë e më thoma e Arben Frokut që është pas debatin që ka patu në komisariatin e policisë në mërqash dhe për prasjet fizike. Këshu që kjo fotografi është minimalisht në 2012-ën dhe shumë pak ko pas transferimit të tanit nga shefi komisariatit në teritorin e përgjithshme të policisë, ku unë dyshoj që pikërisht vendimi është marrë në atë tavolinë aty. Pas së dorëheqjes së vocat dhe kuliçajt, Anjo Report ka kontaktuar edhe me drejtorin e përgjithshëm të policisë, Hysni Burgaj, për të marrë një reagim në lidhje me foton dhe dorëheqjet, çka bën që hetimet të mbetën pa drejtues. Ju garantoj që nuk do të ndodh asgjë, policia e shtetit do të kryej gjitha veprimet e duhura hetimore lidhur me këtë akt terrorist të rënd ndaj kryekomisarit dhe kjo është një veprim moral i tyre, drejtuesve të lartë të policisë, të cilët kanë ndodhur noshta rastësisht atë tavolinë dhe është masë normale me një qytetar të lirë që nuk do të ndikojë as pak zgjidhur me hetim procedurat standardet e policisë shtetit. Në këtë veshtrimin tim, në momentet para ngjarjes, nuk len hije dyshimi në dimin tim në ecurin e hetimeve dhe zbardhjen e plot të kësaj ngjarje. Ndërkaq pritet që policia e shtetit të caktojë dy drejtues të rinj, të cilët nga një burimi a një raport në policinë e shtetit do të zëvendësohen pas një mbledhje që do të mbahet këtë mbrëmje në policinë e shtetit.